Njëri nga pes liderët e Balkanit përëndimor iftuar në Palatin Maksimos në Athin ishte edhe Kryeministri Republikës Albin Kurti. Mardhenjet Kosovë-Greqi, dialogu me Serbin dhe shtensionimi situatës në veri të Kosovës ishin temat për cilat biseduan kreu i ekzekutivit Albin Kurti dhe Kryeministri Grek Kyriakos Mitsotakis. Pleasant, uh, Si pas një komunikate për media të lëshuar nga zyra e kryeministrit, Kurti ka thënë që tashmë ka marveshje, por që nevojitet zbatimi ploti saj dhe pakushzime. Po ashtu, Kurti ka theksuar se pas dakordimit të Bratislavës, nuk ka as një incident e protest të dhunshme në komunat veriore të vendit, gjë që pasqyron një situatë të shtensionuar, derisa ka shtuar se tani fokusit duhet të jetë te parandalimi i reeskalimit nga element të dhunshëm. Ndërka që krye ministri grek, Kyrikos Mitsotakis, ka nënvizua rëndësin që Greqia i kushton dialogut Kosovë-Serbi për normalizim të mardhënjeve ndërmjet të dyja vendeve. Kurti në Athin ka shtrënguar duart edhe me presidentin e Ukrajinës, Volodymyr Zelenski. Ndërko, Zelenski ka zhvilluar takime në daras me tre nga lideret pjesmarës, me presidentin e Serbis Aleksandr Vujqic, me kryeministrin e Macedoni Soverjut, Dimitar Kovacevski, dhe me presidentin e Mali të zi, Jakov Milatovic. Vetë presidenti Ukrajinas ka shkruar se me Vujqicin ka pasur një bisejt për respektimin e kartës së OKB-s dhe pa prekshmëri së kufive. E Vucic ka theksuar se me Zelenskin kam folur edhe për Kosovën, duke shtuar se nuk pret që Ukraina të ndryshoj qëndrim. Edhe për Grecin, Vucic beson që nuk do të ndryshoj qëndrim ndaj Kosovës. Këtë takime ka komentuar raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian. Von Kramon ka shpëndar një shkrim të deputetit Ukrainas, ku kërkohet që Ukraina ta njohë pavarsin e Kosovës. Ajo ka thënë se ka gjasa që Vucic është takuar me Zelenskin vetëm për të bërë presion për mos njohjen e Kosovës. Saktësisht ka shumë gjasa që Vucic u pajtua që të takohej me Zelenskin që kryesisht i bëj presion Ukrajinës, armë për mos njohjen e Kosovës. Unë shpresoj që Zelenski e kupton se qfar riziku politik mund të përfshi një marveshje e tilë. Pavarësia dhe stabiliteti Kosovës janë edhe në interesin e Ukrajinës, ka shkruar Von Kramon.